Janë festime më të bukura këto datës 28 29 nëntor që po bën Tirana në këtë vit apo ka pasur vite tjera që ju le themi ju kanë pëlqyer më shumë? Shiko, çdo vit ka pas atë bukurinë vet. Kemi pas vite shumë të vështira, siç ka qenë viti i tërmetit ku spati festime fare ose festimet ishin komplet pa sensa, s'kishte diçka për të festuar. Pra sigurisht u bën vetëm ato adetet protokollare. Po unë besoj që jemi ngritur më të fort, thimi, edhe nga tërmeti dhe nga pandemia. Jemi bërë më të njerëzishëm, jemi afruar pak më shumë me njëri tjetrin. Të kemi treguar më shumë dashuri dhe durim për njëri tjetrin. Pavarësisht se ka forca politike që gjithmonë do hipin pemëve dhe do hipin kangjëllave, po në tërsinë e vet kombi ynë është ngritur më i fort, më i fort. Ndaj edhe në këtë sens kur shikoj se si nga rënohet e tërmetit dolën ca shkolla më të mira, ca kopshë më të mira, ca çerdhe më të mira, nga izolimi pandemis tani kemi një bum në Tiranë ku jo vetëm tanët, po e gjithë bota duket në njerëz që kanë mbritur në Tiranë dhe kjo vera pafund përveç këtyre shkrepjeve të motit her pas here në trall, po ka qenë vërtet një moment i mirë për Tiranë. Është vërtet si ajo vala që ti pret ta kalirosh me atë surfboardin, dhe kjo vërtet ka qenë dalga e mirë e Tiranës. Ndaj dhe shpresoj që do ta mbajmë sa më gjatë. Kjo është një nga arsyet pse gjithë titujt ndërkombëtar të Tiranës prodhojnë aktivitete, prodhojnë ekonomi, prodhojnë reputacion për qytetin dhe jam vërtet krenar që dhe në festat e nëntorit sigurisht aftësia jonë organizative, ju kujtoj që këtë vit kemi pasur eventet jashtëzakonisht ndaje me Enrique Iglesias, me Ricky Martin, ne kemi pasur një pafundësi aktivitetesh sportive, kështu që edhe aftësia jonë organizative është bërë pak më madhe. Okay. Prandaj them, nëse na bashkunon moti në datë 28, ne do kemi një super ditë, e nëse jo, atëherë ndoshta do duhet ta shtyjmë për një ditë më vonë. Okay. Gjithsesi, Tirana do festoj shumë bukur.